pred prizrenjem moriš koga. Ajde trim se të ka motor, mere Durrësin dhe Tiranën, se na kështu i zojna gjepat. Qoq, hazër jam. Po që? Usosën ki, qëto punëtori që mi disin që të një din e lona, sa duhet kit? Ato, e? Pa. Qoq, bëjnë 200 euro ket. 200? Pa. Qoq, që bëjnë 250 euro, 50 euro pa i kafe, taj, so problem. Po, qoq, bëjnë, hajtë bëjnë. Ja, ja, shajf e shajf. Tetova feston nëntorin 2014. Hyrja gratis. Ebe, në mbash unë kur bim pare hyrjen e bëjnë gratis këto. A me nën majra, kultur, një muj dit kultur. Në Tetov kultur. Bëve, halo. O, shash mirë dejta. O, hajde shash, si, a je majrë, si kalon, gjivojsh? Majrë. E, gjiko, gjisko? Majrë ti tajmë se majrë është si do mënën e taj s'ka. Se s'ka? Majrë me majrë, majrë, mos u qaj, mos u qaj se si qash dhe dhe lishtosh, rej majrë, elhamdurillah. Për nuk bëve shta që di kështa, ma... Gjika që s'ka, majrë asë. T'pa është një dit, sal t'i kjetë e ku e shku ishe në për pazar, ha? Po më për erbe jom të si të këtu që, ku? Që e për gjë, ku di kur ke? Shef sha, te hishe bosh, dil shë plët. Në butikë. A, po e, po. Hine me një diqon tjetër, blive një sek shau për të pegla. Qëllo, shoq? Hine ndi një maqin, një se. Shoq, unë nuk e dip se je që dit, taj. Unë që 24 vjetë, unë përer hip gji, kësha. Unë përer këm pat pare për gji, nuk e dip se je që dit, taj. Nuk se se më njef mu. Thash më ke kap dhe një dish, njish, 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 vë 500 euro shoq, nu, ja, ja. Për zotin e madh. E ne? Qa u mendova, thash njerë dilon, a më thash ka përcijt dhe një vëdhadut, di mare, mësë i ta i di që ne sa ka ashtu njerës i marim paret e ne më në gjep. Gjo, i mora paret, i fajta në gjep, tu qim polici. Ta, ja. Shkova në polici, thash, o shoq, në gjo, u mendoj, hop i ka pa i këtë kuj që i ka pa drun të gjije, 50 euro metra, 500 euro 10 metre merë. Ta është di që i në polici, të shkuj në gratit, di mare për drumë, palesi e ka punën, mësip se di marun, shembu, ti ose të kusht tjetër. I qova në polici, në shkuj e policia tha faleminderit, ke bëj gjest human, andika, ndi që shta. Po, a? Po. Pse të i shumë nisen, pse të që të kishe bo? A i kalzom drejt, të të kishin ra, tajnë, sajnë, që të pare, të që të kishe bo? Shumë bë njëse me qesh, me ironi, qëfar o puna, pëse, taj që dhe kishe bo, taj që dhe kishe bo, kalëza mu, ha. E me unë të kisha gjithë, pa? Dhe kisha rej, se i konë qonë milicej. Si dhe? Që e dora, hajde për të majë. Hajde për të majë. Hajde.